sigurisht që nuk mund të mungoja sot këtu edhe për të përkrahur Prishtinën, por edhe për çdo lloj fenomeni tjetër në Shqipëri, në Kosovë dhe kudo ka shqiptar. Një rast i tillë un kam vetë një vajzë, në këtë rast të mbrojmë femrat, të mbrojmë vajzat e vogla dhe femrat të çfarëdo lloj moshe.